Horoskopi ditor, dashi, sot energjia jote është e fuqishme dhe mendimet e tua marrin një thellësi të veçantë. Në mëngjes, bisedat që ke me të tjerët ose reflektimet personale të shtyn të kuptosh më mirë situata që deri tani mund të kishin dukur të paqarta. Idetë e tua nuk janë thjesht fjalë, ato kanë potencial të sjellin qartësi dhe frymëzim. Më vonë gjatë ditës, suksesi vjen kur ndalosh për të vlerësuar nëse veprimet e tua kanë kuptim të vërtetë. Kur vepron me qëllim dhe synim të qartë, ndihmon të tjerët dhe krijon lidhje që kanë rëndësi. Por energjia e Marsit dhe Neptunit mund të sjellë edhe situata të ndërlikuara, mashtrime të vogla ose ide që duken të bukura, por janë të pamundura. Prandaj, kujdes me çdo plan që duket shumë i lehtë ose shumë i madh. Çështjet e udhëtimeve ose të mësimit mund të krijojnë konfuzion për pak kohë, prandaj sot nuk është dita më e mirë për të nisur gjëra të reja që kërkojnë organizim të hollësishëm. Më mirë të përqendrohesh në atë që ke nisur tashmë dhe të vendosësh energjinë aty ku di që mund të ketë rezultat të dukshëm. Demi, sot fillon ditën duke përdorur burimet e tua me zgjuarsi dhe maturi. Mendja jote praktike dhe instinktet të ndihmojnë të vlerësosh situata dhe njerëz në një mënyrë më të qartë se zakonisht. Kjo vlen edhe për marrëdhëniet intime, mund të shohësh gjëra që më parë dukeshin të mbyllura dhe të gjesh mundësi ku nuk e prisje. Disa fakte të reja mund të dalin në dritë dhe kjo të ndihmon të marrësh vendime më të drejta. Ndjenja e sinqeritetit me veten të bën të ndihesh mirë dhe të rrit tërheqjen tënde ndaj të tjerëve, por ndërsa dita ecën, mund të ndjesh pak irritim. Planet duket sikur pengohen, ose mund të ndodhë që dikush të mos jetë i sinqert me ty. Ndonjëherë mund të ndodhë edhe që të tjerët të dyshojnë tek motivet ose planet e tua. Megjithatë, kjo është një ditë për të dëgjuar zemrën dhe për të kuptuar vërtet çfarë do nuk është e nevojshme të nxitojmë. Me pak durim dhe disa tentativa, mund të arrish aty ku dëshiron. Sot ka vlerë të ngadalësosh ritmin, të rishikosh qëllimet dhe të harmonizosh veprimet me nevojat e tua të brendshme. Energjia e ditës i lejon Demit të gjejë qartësi dhe të arrijë një ekuilibër mes dëshirave dhe realitetit. Binjakët, sot merrni informacione dhe sinjale që të japin një qartësi të veçantë mbi një person ose një projekt. Bisedat me të tjerët janë shumë ndriçuese, sidomos ato që lidhen me qëllime afatgjata ose të ardhmen. Ndihesh më i guximshëm për të parë të vërtetën, madje edhe atë që zakonisht do ta shmangje, por ndërsa dita ecën, energjia ndryshon dhe duhet të jesh i kujdesshëm me fokusin tënd. Mos e humb energjinë tek gabimet e vogla apo detajet të parëndësishme. Në marrëdhënie, në punë ose në situata publike, mund të duket e vështirë të shohësh gjërat qartë. Mund të ndjesh sikur dikush po të shtyn drejt një objektivi që nuk të përshtatet. Ose pavarësisht përpjekjeve për të kënaqur të tjerët, duket se nuk arrin askund. Sot është e rëndësishme të përdorësh imagjinatën në mënyra pozitive dhe krijuese. Mos u përfshi në plane që nuk të duken të drejta ose që nuk të japin qartësi. Gaforja, sot dita fillon me energji të mira për të vënë gjërat në rregull dhe për të pasur biseda që të fuqizojnë mendimet dhe vendimet e tua. Është koha ideale për të organizuar detajet, për të parë situata nga një kënd i ri dhe për të punuar drejt qëllimeve të shëndetit apo karrierës. Idetë dhe diskutimet e sotme mund të ndihmojnë të mbyllësh kapituj të pasgjidhur ose të zgjerosh kuptimin për një çështje. Megjithatë, më vonë gjatë ditës, detyrat që kërkojnë fokus të plotë, vëmendje të detajuar ose veprime të drejtpërdrejta mund të jenë më të vështira për t'u përfunduar. Nëse është e mundur, drejto energjinë tënde drejt aktiviteteve kreative ose frymëzuese. Mund të ketë ndonjë mashtrim të vogël në marrëdhëniet me të tjerët, por edhe tendenca për të mashtruar veten nuk mungon, pasi fantazitë dhe dëshirat shpesh ngatërojnë perceptimin. Sot është e rëndësishme të gjesh mënyra për të çlodhur mendjen dhe trupin, të destresoresh dhe të pastrosh energjitë negative. Kjo do të ndihmojë të qëndrosh i qartë dhe i fokusuar në gjërat që kanë vërtet rëndësi. Luani, sot mund të shohësh një perspektivë të re mbi një situatë, dhe kjo të dhuron një kuptim të thellë dhe të bukur.
Mund të arrish në thelbin e një problemi dhe të ndihesh më i drejtë dhe i efektshëm, veçanërisht me ndikimin e aspektit mesmer Merkuri-Pluto që forcon intuitën dhe aftësinë për të kuptuar gjërat në nivel më të thellë. Dëshira për të lënë pas diçka të vjetër është e fortë, kështu që nëse duhet të shkëputësh lidhje për të ecur përpara, tani është një moment i mirë për të vendosur për këtë. Gjithashtu, mund të mësohesh me informacion ose njohuri që të fuqizojnë dhe të japin qartësi. Por më vonë gjatë ditës, qartësia mund të mungojë. Konflikte me partnerët ose marrëdhëniet e dashurisë mund të shfaqen, por shpesh janë të vështira për të kuptuar plotësisht. Tensionet lidhur me burimet e përbashkëta ose financat mund të bëjnë të ndihesh i irrituar për balancën e pushtetit ose marrëveshjet e dhënies dhe marrjes. Në planin fizik, jep vetes kujdes dhe butësi. Në aspektin artistik, kjo periudhë mund të jetë e fryqme dhe plot ide, por përpjekjet për të kufizuar nga rregullat ose strukturat e zakonshme mund të mos funksionojnë përkohësisht. Sot është një ditë për të dëgjuar intuitën, për të kuptuar energjitë e përreth dhe për të ndjekur frymëzimin pa u ndalur nga pengesat e vogla. Birgjëresha, sot mëngjesi është i favorshëm për strategji dhe organizim, veçanërisht në punë dhe jetën e përditshme. Ndihesh i motivuar për të vënë gjërat në rregull dhe për të krijuar strukturë. Ndonjëherë është e nevojshme të zbërthesh situata ose detaje para se të kuptosh thelbin e tyre dhe të marrësh vendime të qarta, por ndërsa dita ecën, kontaktet me njerëzit dhe bota e jashtme mund të jenë të lodhshme dhe të ngatëruara. Mund të ketë keqkuptime ose përpjekje që dështojnë pa rezultat. Edhe pse dëshiron të dish çfarë vjen më pas, për momentin ndihesh pak i humbur dhe i paqartë. Është më mirë të ndihmosh të tjerët vetëm nëse e bën me dëshirë të vërtetë. Jo për obligim, çështjet rutinë mund të jenë të ndërlikuara dhe perceptimet për një person të rëndësishëm mund të jenë të egzageruara, duke lëkundur mendimet nga një ekstrem në tjetrin. Sot nuk është koha për të nisur gjëra të reja, përqendrohu në të mbledhur energjitë dhe forcën tënde, në mënyrë që të jesh i përgatitur për hapat e ardhshëm. Dita është për reflektim, analizë dhe forcim të brendshëm. Kur ruan qetësinë dhe vëmendjen, mund të dallosh qartë rrugën që do ndjekësh më pas. Peshorja, sot komunikimi dhe përpjekjet për të mësuar gjëra të reja janë më të suksesshme, sidomos kur fokusohesh dhe motivimi është i lartë. Informacionet që mbërrin ose bisedat që ndan sot mund të japin frymëzim dhe forcë të brendshme. Hëna në shenjën tënde gjatë gjithë ditës të jep energji, por mund të ndjesh edhe luhatje emocionale her pas here, ndërsa dita ecën, Marsi dhe Neptuni mund të krijojnë situata që nuk shkojnë sipas planit, gjë që mund të bëjë të ndihesh i çorientuar. Një ndryshim i ritmit mund të jetë pikërisht ajo që të nevojitet tani. Ka rrezik që të keqinterpretohesh sjelljet e të tjerëve, duke parë atë që dëshiron ose ushqyer fantazitë e brendshme. Sot mund të kuptosh se ke neglizhuar disa nga nevojat themelore, gjë që gradualisht të ka lodhur. Mund të ketë një nevojë për të mbështetur vendimet me fakte dhe detaje, por ndihesh pak i çorganizuar për ta bërë këtë menjëherë. Përpiqu të punosh për zgjidhjen e këtyre problemeve me durim, sidomos ato që janë të vazhdueshme. Dita është për reflektim, rishikim të prioriteteve dhe rikthim të energjisë në gjërat që kanë rëndësi reale. Akrepi, sot mendimet, bisedat dhe reflektimet, veçanërisht ato që lidhen me familjen, mund të jenë shumë ndriçuese. Mund të shfaqet një mundësi për të përmirësuar jetën në shtëpi, qoftë me një vendim praktik ose një detaj që e bën jetën më të lehtë dhe më të këndshme. Sot ke një tendencë të qëndrosh pak më tërhequr dhe të ruash qetësinë tënde. Më vonë gjatë ditës, ndikimi i Marsit dhe Neptunit mund të sjellë një ndjenjë të përkohshme, zhgënjimi ose ulje energjie, por mendimet që lindin nga kjo gjendje mund të ndihmojnë të riorientohesh në mënyra të dobishme. Sot mund të jetë e vështirë të ndjesh kënaqësi të plotë në marrëdhënie, pasi nevojat dhe dëshirat e tua mund të përplasen. Një pjesë e teje kërkon lidhje romantike ose shpirtërore, ndërsa një pjesë tjetër kërkon stabilitet dhe rehati. Sot nuk është koha e duhur për të përzierë dashurinë me çështjet financiare, vepro me maturi dhe kujdes. Megjithatë, lejohu të imagjinosh dhe të kërkosh frymëzim.
Kjo është një ditë për të reflektuar, për të gjetur kuptim dhe për të zhvilluar intuitën, duke lënë vend për frymëzim dhe ide kreative. Shigjetari, sot mendja jote e orientuar drejt së ardhmes dhe aftësia për të vëzhguar rrethin tënd të ndihmojnë në arritjen e suksesit. Energjitë miqësore tërheqin mundësi harmonike dhe të bëjnë më të lehtë të lidhesh me të tjerët. Fillimi i ditës sjell qartësi dhe dëshirë për të vepruar drejt qëllimeve të tua. Megjithatë, më vonë, ndikimi i Marsit që shkon drejt një katrorimi me Neptunin mund të sjellë konfuzion dhe dyshime, duke të ndalur paksa ose duke të bërë të ndjekësh ëndra që janë jashtë kapacitetit të tanishëm. Mund të ndihesh i humbur për të kuptuar nga të nisësh ose ku të kanalizosh energjinë, dhe kjo mund të bëjë të ndihesh sikur po rrotullohesh në vend. Kjo është një shenjë për të ngadalësuar ritmin, për të marrë frymë dhe për të rivlerësuar qëllimet apo mënyrën se si ndjek ato. Është gjithashtu koha për të vizualizuar atë që dëshiron vërtet para se të bësh hapat e ardhshëm. Projekte që kanë humbur kuptimin në jetën tënde mund të duken të vështira për t'u vazhduar, dhe ndoshta duhet t'i vendosësh përkohësisht menjam për të rifokusuar në atë që ka rëndësi reale. Britsjapi, sot energjitë janë të favorshme për hulumtim, planifikim dhe vëzhgim. Mund të arrish të kuptosh të vërtetën ose thelbin e një çështjeje dhe një dozë konkurrencë të jap shtysë për të vepruar. Mendja jote analitike dhe këndvështrimi i kujdesshëm të ndihmojnë të dallosh detajet që mund të ishin shpëtuar më parë. Megjithatë, më vonë gjatë ditës, ndikimi i Marsit që shkon drejt një përplasjeje me Neptunin mund të krijojë një moment mungese motivimi. Disa gjëra mund të duken të paqarta dhe vizioni yt mund të jetë i mjegullt përkohësisht. Nuk është koha e duhur për të nxjerrë përfundime të nxituara ose për të marrë vendime të rëndësishme. Ndjenja e fajeve për të kaluarën mund të pengojë të tashmen, dhe ndonjëherë të tjerët mund të përpiqen të bëjnë të ndihesh fajtor. Sot është mirë të planifikosh aktivitete të thjeshta dhe të pakta kërkesa, duke ruajtur qetësinë dhe përqendrimin. Dita është për reflektim dhe vëzhgim të kujdesshëm, duke lënë vend për vendime më të qarta në të ardhmen. Ujori, sot dikush mund të shërbejë si mbështetje emocionale për ty, duke të dhënë një ndjenjë më të fortë që jeta ka drejtim dhe qëllim. Bisedat janë më të sinqerta dhe t'i arrin të flasësh me vendosmëri, ndërsa qartësia rritet. Vëmendja jote ndaj detajeve është një aset i madh që të ndihmon të kuptosh situata të ndërlikuara, por më vonë gjatë ditës mund të ndihesh pak jashtë sinkronizimi, pasi koha mund të duket e çrregullt. Ka një tendencë për të u fokusuar në gjëra që shpesh janë humbje kohe dhe energjie, dhe ndonjëherë kjo mund të jetë një formë e lehtë prokrastinimi. Momentalisht, vlera e gjërave materiale mund të duket e paqartë. Ndaj blerjet e mëdha nuk janë të rekomanduara tani, të përzirit e miqësisë me biznesin ose financat nuk është ide e mirë. Kujdes edhe të mos japësh shumë energji në një përpjekje grupore, duke ndjerë që po ke përfituar pak ose që po shfrytëzohesh. Vendos kufi kur është e nevojshme, por strategjia më e mirë për sot është të vëzhgosh, të dëgjosh intuitën dhe të mos marrësh veprime drastike. Sot është një ditë për të mbajtur qetësinë dhe për të vlerësuar situatat përpara se të veprosh. Peshqit, sot në mëngjes mund të mësoni diçka që të sjellë avantazh, ndoshta një kuptim të qartë se çfarë duhet të largosh nga jeta jote për të ecur përpara. Ndihesh më i sigurt për idetë dhe perceptimet e tua, dhe informacioni që vjen sot të fuqizon ose të tregon të vërtetën. Mendja jote hapet ndaj një niveli të ri të situatës, duke të ndihmuar të marrësh vendime të mira dhe të nxjerrësh përfundime të sakta. Megjithatë, më vonë gjatë ditës mund të hasësh vështirësi në mbajtjen e fokusit. Mund të ndihesh i lodhur, i shterur ose jo plotësisht efektiv. Dëshirat e tua mund të jenë të pazakonta ose të vështira për t'u realizuar. Mund të jetë sfiduese të kuptosh se cili është hapi i radhës. Kështu që nëse nuk ndihesh i rehatshëm duke ndjekur rrjedhën, jep vetes më shumë kohë. Projektet e reja të biznesit mund të duken më tërheqëse se sa janë realisht, dhe mund të ketë dikë që kërkon të marrë meritat për përpjekjet e tua.
Sot është e rëndësishme të qëndrosh i qartë dhe i vëmendshëm ndaj energjive rreth teje, duke vepruar me kujdes dhe duke mbrojtur punën dhe idetë tua.